Partia Demokratike ka vazhduar me pyetësorin e përditshëm për mega skandalin e djegësave. Antari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Jamar Bërmaltezi bajti një deklarat për para inceneratorit të Tiranës. A i tha se ky incinerator po glaburon fondet e bashkimit Europian, të cilat janë të destinuara për sektorin e buqësis në të katër anët e vendit. Edi Rama shpronsoi me dhun, vjetra fshatar, me koston e 23 lapsi për meter katror. Në sharë pasi që i duaj për kinëse interes publik të madhë. Disa pyetje të reja për SPAK. Një, pse u shpronsuan për dhunshëm, vjetra fshatar për zjerimin e sharës? Për inceneratorin, apo për të përlar Stella Gugallia dhe 310.000 euro nga fondet e taksa paguesve europian? 2. Ku ndodhet në këtë foto inceneratorit Tiranës? Po të shikon, serat e Gugallës ja ku janë, po inceneratori nuk ekziston. 3. Si u bë punëtori inceneratorit për nari 8500 metrave katror dhe biznesmeni dej për fondet i partë të bashkimit europian? 4. Sa është pjesa për Frida Kripcën? Apo ishte e urdhëruar edhe ajo si gjithë të tjerat, ndaj nuk guxonte të bënte pyetje? 5. Si na doli dhe në Tiranë Stella Gugallia? Kur sipas Edi Ramës, në Sharë, ishte një kompani e huaj që s'kishte asnjë lidhje me Zotën apo Gugallën? Këto pyetje të thjeshta për shqiptarët kanë shtënë në mendime të thella dhe heshtje vari drejtsinë e kapur në Rama dhe Soros. Ndërkohë që SPAK vion hetimet, Partia Demokratike prej ditësh ka sjell fakte të reja për aferën e djegësave, të cilët vijojnë të thithin parat e buxhetit të shtetit, të mbledhura nga taksa paguesit shqiptar.